Përshëndetje të nderuar ndjekës të klubit futbollit Shkëndija, jemi këtu në preskonferencën zyrtare para takimit të parë të raundit të dytë eliminator të Ligës Evropës. Shkëndija përballet me HJK Helsinkin e Finlandës. Shefi stafi teknik Qatip Osmani dhe kapiteni Ferhan Hasani këtu para jush për të dhënë impresionet, pritjet e tyre, më pas edhe nëse ka pyetje. Përshëndetje të gjithëve. Mbas kualifikimit në këtë rond garave të Liga Evropës, ne shfrytëzuam këtë kohën për të përgatit, për të premisu gabimet që i patëm kundër Daqjes, edhe pse ishin pak, por prap kishte gabime. Në këtë rond në pret ekipa Helsinkit, i cila realisht është një ekipë më kvalitative se Daqja, ashtu që ne maksimalisht seriozisht e presim këtë ndeshje, edhe nesër nxjerrim ndonjë rezultat pozitiv. Sa i përket ndeshjes së ditës së nesërme, normalisht kemi një kundërshtar të fortë, pas asaj luajtjes që luajtëm në rundin e parë kundër Dacias, edhe pse patëm rezultat të mirë, kjo nuk do të thotë se rundi i ditë do të jetë më lehtë. E gjithë e dim se kemi përballë një kundërshtar të fortë, mirë po nëse përsëritim atë luajtjen e rundit të parë, mendoj se edhe angazhimin maksimal do të arrijmë në rezultat pozitiv. Ju falenderojmë që ishit në këtë presë konferencë zyrtare e para për para takimit me Helsinkin. Nesër në mbrëmje takimi zhvillohet përballë takimi i parë me ekipin finlandez. Kujtojmë që skuadra e Helsinkit sonte në orën 18 do të zhvillojë seancën zyrtare në stadiumin Mladost në Strumicë, ndërkohë skuadra e Shkëndijës do të stërvitet nga ora 19. Takimi Shkëndija HJK Helsinki luhet të njëjtën me fillim në orën 18 këtu në Strumicë.